Asamblea e Kishës Ortodokse Serbe njoftoi sot se çdo pranim indirekt ose i drejtë për drejt i pavarësisë së Kosovës do të ishte në kundërshtim të drejtë për drejt me të drejtën ndërkombëtare, kartën e OKB-s dhe aktet deparimet e tjera. Më tepër, fajsuesit e saj pohuan se serbët vendosen të largohen nga institucionet e Kosovës pas vjetra sulmeve ndaj tyre dhe shtëpive të tyre, teksa shtoi se kthimi i tyre do të bëhet vetëm kur të krijohet asociacioni komunave me shumicë serbe. Kisha jo në Kosovë dhe Metohi ka nevoj për mbrojtje shumë aktive ndërkombëtare kundër sjelljes diskriminuese të institucioneve të Kosovës, përfundon deklarata e Asamblesë Kishës Ortodokse Serbe.